Leitor, pra cada terror. Buçko. Çe buç. Çe te ko te beba për trenat, më ramë kamerë. Vetëm ka rrit. Po si au mërkush për zot. Jo, mirë po i thua. Jo, ti kush te fitojnë, ja po. Toni, ai duan, man. Ai mirë. Mirë po. Je, koçe. Ebë i vetit, bërë në këtë tonë tejnë për të parënë.